Chenga trembet marsi kur koronavirusi u paracit për herë të parë në dy raste në Kosovë. Tani ma kemi arritur në një fazë më të ndelikuar. Sot mund të themi se kemi 377 raste të verifikuara të infektuar me koronavirus, ndërsa nëse shohim pasqyrën e atyre që kanë humbur jetën nga kjo sëmundje, 8 veta, nuk është një numër që prej marsit, tani në gjysmën e prillit, nuk është një numër shumë i madh krahasuar me vendet që ky infekcion u përhap shumë shumë më shpejt. Kjo sigurisht falënderoj dhe masave optimale, do të kisha thënë, të Ministrisë së Shëndetësisë dhe ekspertëve të Institutit të Shëndetit Publik, por në veçantë të atyre që ndodhen në rendet e para të luftës kundër virusit e që janë specialistët, mjekës specialistë dhe punëtorët tjerë shëndetësorë në klinikën infektive, në qendrat familjare ku takohen për herë të parë me virusin. Pra, jemi në një rrugë të drejtë, me masat e marra, sa do që këtu ka mjaft gjëra edhe për të thënë. Së pari, si një eksperte me përvojën time edhe të luftës, si udhëheqëse e Këshillit Emergjent në nivelin e Kosovës, ku gjithashtu i frikësoheshim në këtë luftës infekcioneve epidemike, dhe në përvojën e parlamentarës e cila ishe në 6 mandate e angazhuar pikrisht në Komisionin për Shëndetësi, unë mendoj se nuk janë shfrytzuar të gjitha mundësitë dhe as ligjore që këto masat jenë ma adekuate dhe të shfrytzohet të gjithë kuadri i mundshëm për një mobilizim më të mirë, për një edukim më të mirë popullatës, por përsëritën këshillat prej një emisioni në tjetrin, të njëjtat lani durt, sigurisht që i la, kjo është një mas e adekuate dhe e nevojshme, mos kontaktojnë me palet tjera, të jenë të izoluar, ose të vetë izoluar njerëzit dhe të kujdesen për vetë vetën. Gjithatë në nivelin institucional, kujtoj që ka pas një hapësirë e pa shfrytzuar edhe për këtë natyrisht që nuk vjen mirë. Thirrje e Kosovë. Çdo bëjum pa ty, pa ardhjet e shkurjet e tua, do të harroj të flas me vetvetën. Çdo bëjum pa ty, pa shikimin e barë, si ti ngrohë gjymtyrët e ngrira, aku, do më lësh të bëhem plak, me dhëmbje duarsh, me dhëmbje eshrash, kam frikë ku shkon, shtë bëjum pa ty, po nuk erdhe, do bëhem gurpragu, kalkan do bëhem, shtë bëjum pa ty. Flimi. Gur, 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 e su bëmur, gur, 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 kur bën në bafsha, gur, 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 për mur e kull, u refshejt, u zgjate mbi dri, po të murosi e gjirin tim, a do të arrije në buzdejt? Legendat, baladat janë zgjuar, loj e fatit tim, ja dorën, ja dhe kokën, për kështjelen e rozafës, ndërto ditën rënonatën, ndërto ditën rënonatën, tek ur e fshejt, në kështjelen e rozafës, legendat lëkunden, që kërkojnë nga unë, që kërkojnë nga unë, murosëm, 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 gjirin për t'imbirë male, ja kum ke, ja kum ke, më ke,